Përshëndetje gjithëve. Ka në gjuhën shqipe një sër fjalësh që nëse do të kishin gojt flistin do kishin krijuar një shoqat të përsekutuarsh. Dhe te këto fjalë të abuzuara me vende pa vend, ndër të tjera hyn dhe fjala vizion, fjala plan, fjala program. Që i dëgjojmë për ditë, por sot e dëgjova fjalën vizion nga moderatori, si pak herë në vendin e dur, në momentin e dur dhe për njeriun e dur, kur prezantoi Linda Karçanajën, drejtoren tonë të Akshit, sepse realisht pa Lindën, pa Akshin, pa vizionin, leadershipin dhe menaxhimin e saj patëshar, ne nuk do kishim arritur dot këtu ku jemi sot. Dhe këtu ku jemi sot, për hir të vërtetës, kemi arritur duke bërë një kapërcim shumë të madh. Shembulli më kuptim plot për këtë kapërcim besoj është në dy shifra shumë thjeshta. Në vitin 2000, në fund vitit 2013, kur ne e morëm detyrën, Akshi ishte krijuar, ekzistonte, dhe shërbimet online në Shqipëri ishin 13. 13 jo me lektereja, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 dhe 13. Në 10 orë, shërbimet online do të jenë 1200. Besoj që shifra flet vetë, ashtu si kundër flet vetë dhe rritja eksponenciale, edhe pse jo si pas meje dhe si pas lindë dhe si pas nesh e mjaftushme e përdorusve në raport me mundësinë. Ambicia jonë është që ta mbyllim njëherë e mirë kapitullin raskapitës të tre dekadave halle të njerëzve me shërbimet si pasojë një administrate që është ende shumë e re për të qenë në lartësinë e duhur, që vuan ende nga smundje shumë të vjetra, dhe që pa tjetër ndër të tjera ka smundjen e rushvetit. Ta mbyllim duke e quar shtetin komplet në xhepin e çdo kujt, në smartphone-in e çdo kujt, në kompjuterin më të afërt të çdo kujt dhe të mos ketë më nevojë askush që të dalë nga shtëpia, të marrë rrugën, të mbajë radhën dhe të presë me ankth se çfarë lloj fytyre do ketë shteti në atë moment për të në trajtën e atij administratorit të radhës, që sado mund të përmirësohet, është përmirësuar, prapse prapë mbetet një fytyrë e pa dëshirueshme, edhe për arsye të shumë viteve në kuriz për njerëzit. Në fund këtij viti ne faktikisht do ta kemi për të gjithë mundësinë që shërbimet i marrin plot 1200 shërbime në të gjithë spektrin pa shkuar nëpër zyra, pa pritur që dikush t'ju japi një dorë për të kapërzyer radhën apo për ta marrë më shpejt apo për të mos qenë të refuzuar. Natyrisht që do të kërkoj akoma kohë që të bëhet kalimi në mendësi nga mënyra e vjetër
në veprim me shtetin të kjo mënyrëre për gjithë, por është e sigurt që sot ka një çlirim të konsiderueshëm. Sot që flasim, ne kemi, mos gabojmë, 660 shërbime aktive. Dhe me futjen e bloku të fundit të shërbimeve online, mbyllet kjo fazë e revolucionit digital dhe faktikisht 95% e shërbimeve përjashtoj një numër të vogël shërbime që ka nevojë për pranimin fizike, si për shembull kur duhet shkosh dhe të vësh shenjat e gishtave për pasaportën apo ndonjë shërbim tjetër, do të jenë në dispozicion të njerëzve. Nga ana tjetër, dje ishte vërtet një moment gëzimi që pasohet nga ky gëzimi sotëm, sepse të dyja aktivitetet janë të lidhura me njëra tjetrën. Qoftë hapja e Tumo Tiranës, qoftë edhe hapja e kësaj rrugë të re që ka nisur në Poloni, është shpërndar, siç e pam në fillim, në një sër kryeqytetesh të Europës dhe mbrin këtu në Tiranë si vend i parë në rajon. Dhe për ne është nder, është kënaqësi, është edhe krenari që të jemi mes këtyre kryeqyteteve dhe t'i ofrojmë të rinjve dhe të rejave tona një mundësi më shumë akoma për të hyrë në botën e teknologjisë. Ndërkohë që Linda e tha, së shpejti është dhe një projekt tjetër që do të hyjë në jetën e të rinjve tanë, që është projekti i startupeve me synimin që më të mirë dhe më të mirëve të më të mirëve mes të rinjve tanë, ne t'i qojmë në Silicon Valley. T'ja u japim mundësin që të mbrinë deri në Silicon Valley me krijimet e genialitetit të tyre. Ndërkohë, e tha Erioni, në planet e rindërtimit ne kemi përfshirë si një nevoj edhe si një risi futjen e strukturave që do të strehojnë këto aktivitete për të mësuar dhe për të zhvilluar teknologjinë në lagjet e reja që do të ngrihen pasi ato ekzistuese të shëmbur nga tërmeti. Dhe në kuadrin e këtyre përpjekjeve sot janë në Paris një grup nga qeveria për të vazhduar një diskutim të hapur për të sjellë në Tiranë shkollën e famshme inovative Ecole 42 të Francës, që është një nga krijesat e fundit të kësaj fushe dhe që është një tjetër ofertë shumë e bukur për të gjithë ata që duan të kushtohen teknologjisë, qoftë për të marrë bazën, qoftë për të kthyer në ekspert, dhe pse jo edhe në shpikës ata që janë më talentuar dhe më të zotët. Por duke qenë se unë po isha në praninë e Michael Granoffit, nuk e kam të pamundur të mos mendoj edhe për lekët. Duke përshëndetur Michaelin, unë besoj që do të jetë Michaelit i pëlqenit edhe mia gjithmonë. Deri tani nuk më ka hedhur poshtë asnjë. Kuptohet mbasi i pëlqeni merë dhe i fut në atë kandarin e ti monetar dhe pastaj i vendos në radhë si pas instiktit ti prej një supermarsi ultra succession që është, se po mos ishte i tillë, do kështë dalë me humbje dhe zdo ishte këtu të drejton të këtë fondacion fantastik. Por besoj që Michael do t'i pëlqej ideja që ne që fondacioni të përfshihet një orë më parë me atë që ka forcën e vetë më të madhe, që nuk janë lekët, edhe pse e thash dje dhe them sot dhe them gjithmonë, a i qesh, nuk është se i pëlqen dhe i në fund kur unë ja them këto gjëra në publik sidomos, po lek kam plot.
por s'kan asnjëherë mjaft dhe gjithmonë duhet qeveria, bashkia, aktorët, faktorët, njëri fut shteti, tjetri fut andej, shoqëria, biznesi, njëri kaq përqind, tjetri kaq përqind. Kjo është histori në vete dhe është një shkollë në vete me Michaelin. Por në fund të ditës, fuqia më e madhe dhe vlera më e madhe shtuar që fondacioni sjell në rrugën tonë është dia. Është dia dhe aftësia për të kanalizuar dije duke e ofruar kur e ka dhe duke e gjetur në përbot kur se ka dhe duke e sjell këtu. Dhe besoj që do të jetë vërtet një ndihmë e madhe për ne që fondacioni përfshihet një orë më parë në krijimin e rrjetit të ekspertëve që na duhen për të filluar të projektojmë planet që do të kërkojmë pastaj të financohen nga programi i madh, plani i madh investimeve të Bashkimit Evropian për rajonin. Michael is about big money, man. Big money, believe me. As your president would say, huge money. Incredible money. Never seen such an amount of money. Believe me, man. Është në fakt një program ku 9 miliard, 9 billion euro janë grants, një prej cilve do të vendoset si një fond garancie për 20 miliard të tjera, që në total bëjnë 28 miliard, që janë dedikuar rajonit të gjitha vendeve tona në tre drejtime kryesore, në infrastrukturë dhe transport, që nga rrugët, autostradat më sakt, koridoret e ndërlidhjes rajonale, transporti hekurudhat, pastaj shtylla tjetër është energjia, gazi, gazifikimi dhe shtrirja në rajone e linjës e gazësjellësit si degëzimi i gazësjellësit transadriatik dhe shtylla e tretë është ndërlidhja digjitale e rajonit. Financimi, një financim masiv për gjithë skeletin e ndërlidhjes digjitale në rajon dhe kuptohet që këtu bëhet fjalë për projekte me impakt rajonal, por sigurisht bëhet fjalë për projekte që çdo vend do t'i bëjë vetë dhe më vete, brenda një vizionit përgjithshëm rajonal. Natyrisht që Bashkimi Evropian nuk i sjell me thes fondet që i dedikon për asnjë vend, por duhet çdo vend të ketë aftësinë që t'i thithi ato fonde duke pasur vizionin e dur, duke pasur planin e dur, duke pasur programin dhe projektet e duhura. Dhe këtu është edhe diferenca. Këtu është edhe diferenca. Miqtë që vinë nga Polonia e din shumë mirë sepse kanë kaluar përpara nesh në eksperiencën e procesit të integrimit dhe pasaj të antarësimit dhe kanë shumë qartë që një nga pikat ku Polonia ka bërë diferencën me shumë vëndet tjera nga vëndet e reja që bashkuan Bashkimit Evropian ka qënë rritja breslënse e kapaciteteve për të fithur fondet e Bashkimit Evropian. Dhe një nga të dhënat që unë kam parë në ecurin e disbursimit të fondit Bashkimit Evropian, Polonia ka qënë
një ndërvëndet e para në anën ish komuniste për nivelin e thithjes fondeve. Dhe më interesantja është që nëse shohim gjithë bashkinë Europian, vëndet më të fortat bashkinë Europian, edhe ato më të pasurat, janë edhe vëndet që thithin më shumë fonde nga projekte dhe bashkinë Europian, jo se janë më të forta dhe i marin fondet se i ndajnë më shumë për vete, por se kanë dhe më shumë dije. Në fund të ditës është shumë e qartë që dalimin mes të zhvilluarve dhe aty në zhvillim, dalimin mes vëndeve nuk e bën ajo që ke, e bën ajo që di. Mund të kesh burime natyrore të jashtëzakonshme dhe mund të jesh i parambetur sepse nuk di dhe nuk e investuar në dijen për se si këto burime kthehen pastaj në pasuri. Unë e bëj gjithmonë shembullin, ne jemi vendi i dytë më i pasur në Europë për burime ujore, Izraeli s'ka asnjë pikë ujë. Ne jemi një vend që akoma një nga problemet kryesore kemi ujin, sepse na mungon kur e duam në rubinet, na mungon kur e duam në arë dhe është thatësirë, dhe e kemi me tepri kur na vjen me furi dhe shkaktojmë përmbytje për të shmangur katastrofat e shëmbjes së digave. Kjo është gjitha një histori prambetje nga padia. Nga padia. Dhe prandaj unë besoj që këto investime dhe këto aktivitete që po hapen dje sot, më tutje, dhe gjithë puna e bërë nga Akshi, qysh kurse Linda ka marrë drejtimin, është një investim shumë herë më i madh në aspektin e përfitimit se sa mund të rezultoj në aspektin e shifrave. Sepse këtu një euro investuar përkthehet eksponencialisht në përfitim në një kohë 5, 10, 15, 20 vjet më pas. Prandaj, edhe pse dje i bën falënderimet në mirënjohje për fondacionin, më duhet ti përsëris edhe sot, sepse nuk janë asnjëherë të tepër të aq më tepër kur bëhet fjalë për investime të tilla. Dua t'i falenderoj miqtë polak. Më vjen keq që ndjerën e ime nuk është sot më. Ajo ishte shumë e lidhur shpirtërisht me Poloninë. Kishte studiuar në Poloni, fliste polonisht njësoj si shqip. Dhe sa herë ndodhte që të shikonte në televizor që unë takoja ndonjë polak, më pyeste, "Ha, si ishte? Çfarë tha?" Sikur kishte takuar në një kushuri që s'kishte pasur kohë t'i shkonte për vizitë në shtëpi. Dhe natyrisht suksese dhe kurajo të gjithë atyre që sot janë këtu apo që do të shtohen dita ditës, kemi bindur që këto hapësira do të kenë problem mbi popullimin në aspektin e kërkesave. Dhe unë uroj që mbi popullimi të vi sa më parë, se pastaj Michaeli do të ketë pamundur të thotë përshikoj se ne nuk kemi lekë, se tani kemi një projekt tjetër për ngrohje globale etj. Sepse e di shumë mirë që pavarësisht se instiktin e parë ka rezistencën, edhe për idetë që i pëlqejnë, hapin e dytë pastaj ka përfshirjen, edhe përfshirjen jo vetëm me mendje, por edhe me zemër. Kështu që le të shpresojmë në mbipopullimin sa më parë në mënyrë që të trokasim në dyert tuaja për partneritet dhe për atë që thash, për të ndihmuar në radhë parë me eksperiencën më të mirë që ju dini shumë mirë ta gjeni dhe ta mblidhni dhe ta sillni në funksion të projekteve të komplikuara siç janë këto projekte. Thank you very much, man. Don't forget 20 8 billion. Imagine.